sërbe, jam falti. Partitë e juaja i ka pos kanallet e 5% lista sërbe. Sa parti ka vënë partitë e juaja? Për ato po të ka pos 120% në Skënderaj. Unë po e them, kur ma defaktorizu me lista sërbe nuk ka qenë. Bile është e mirë që nga një partner që ka pas opozita, sot i ka shu dur dhe me ta nuk gudzojnë as me u fut, sepse dinë se çka ka mbo dhe çka menojnë për Republikë. Veç të regoj me se e shumë që kjo seriozisht është e ullët. Me thonë që kanë qeveris, kanë qeveris, është e vërtet, kanë ardhë, kanë votu. Qeveria Haradinaj, që lista serbe, aty po sënë, a e ka bo ushtrinë e Kosovës. Dhe me thonë që kjo është absurditeti. Nëse kjo qeveria Haradinaj pas ka qenë e varën për i votave të liste serbe, edhe është kriju ushtria e Kosovës, qatë kotë kjeqë këtu, nuk ka kjeqë kur gjë që aq faktur ka qenë Halil, lista sërbë so që e keni prit të dera ku vende Halil. është kriju ushtria, që qeja Ne shkojmë me prishmëri të ambasadorja dhe të ambasadat të votimi, sepse për me, du të me analizum detaje, jo me bo politikë. Dhe me thonë, na e dojmë që krejt diaspora edhe me marrë pjesë në zgjedhje, edhe me marrë pjesë në investime, që është shumë e rëndësishme në Kosovë, edhe me ju kriju hapësirë. Po e pengoni tona forma të po thene. O e pengut me listetetin. E pengut me këshëzë. Se ka pengu kërkush. Kërkush se ka pengu. Amo opozita. As opozita, mos më mënën një boksilore, se situojnë votat kështu. Qysh ka mundësi me ra numri i bashkëdhëtarëve tonë të dashur të respektuar nga diaspora për me votu në ambasada në konsulata. Dhe me thonë për shkak se procesi i votimit i zgjedhjeve të nënshkurit u kon mjaft jo kredibil. Edhe ka pas disproporcion. Për ta kryer tash kanë me orë fizikisht. Po jo, pse s'vin krejt. Kanë me orë fizikisht, s'po i besoj mos KSZ-s. Po jo, ju s'më besoj. Jo more kur opozita u dhish KSZ-n. A KSZ-ja shkon në ambasadë atje? Po ja për cila ambasadë? Çato që më votojnë. KSZ-ja organizon procesin. Me shkuar organizon procesin. Ambasada është veç facilitator. Ku që ka bërë votat? Ku që ka bërë votat? Martin Berisha, në Kambi. Me Kambi ka bërë votat, me thos. Po më qysh ka mundsi? Martin Berisha jo votat e bërë. Martin Berisha s'ka s'po pa. Po, ka pranuar edhe. Ka pranuar edhe. I kam dhënë 1 milion e gjysmë ka dhënë bomë, i kam dhënë unë jam interesuar me sqarukit situatën e diasporës. Do të thonë situatën e diasporës KSZ-ja po e pengon çdo formë. Ose ka pengon KSZ-ja prej partive politike me listetetin flokshit. Pse me listetetin? Pse jo me listetetin? Pse gjysmën e kumbit nuk me lejeni me votu? Qysh ka mundësi? Kur shkon Albin Kurti në Norvegji, edhe ambasadorja që është në Norvegji, me i dojnë ballë të bimit elektoral Albin Kurtit. E qysh me besu që aty ka me qenë? Qysh me besu? Ende nuk ka të bime elektorale, zotare. Çfarë të bimi kun? Po ja zotare, a the ti ku moj, sa të vjen, demasa e bajqërosi, vetëm